Shtruar i qik muhabetin, fshatëshe, po. Fshatëshe në mes intelektualve. Kjo është e bukur, kjo. Në shkollë, si e filluat, mirë e filluat, me konviktet ankohen, sa ankohen studentët, me profesorët, me që kemi ministrin këtu, t'ja themi tëra tash, sot do ja lëshojmë gjitha. Ty të mojmen që je Basha, apo jo Basha ti? A ishe ti Basha? Unë jam Barjaba, Kosta Barjaba. Po, thuj e emrin, thuj e sekretari i rinisë i universitetit. I universitetit. Punën e rinisë studentore, kanë dhenë atë disa mendime, në përgjithësi fjalë të mira thonë për rinin, sigurisht edhe Komiteti Qendror të Rinisë ashtu i takon. Edhe jeni të mirë juve, po, edhe të mirë jeni dhe juve, prandaj edhe neve thamë që jeni dhe ju të mirë, thamë t'ju thrasim edhe juve, t'ju dëgjojmë edhe ju në gjë, që keni ju në mendim, si e shikoni këtë punë e rinisë, se ka ca që na thonë, kjo nuk thuhet në raport, por neve na i thonë kështu, që sikur ka raj qik interesi në organizatën e rinisë. Do më thënë të rritë nuk janë shumë, edhe të rejat, nuk janë shumë të interesuar. Tashi nuk janë të interesuar për organizatën, apo është organizata që si aplotëson nevojat e rinisë. Do më thënë nuk u përgjigjet atyre kërkesave që mund të ketë rinia. Në shkollë, si e filluat, mirë e filluat, me konviktet ankohen, sa ankohen studentët, me profesorët, me që kemi ministrin këtu, t'ja themi tëra tash, sot do ja lëshojmë gjitha. Pra ta bëjmë kështu si muhabet, si thonë juve, ta bëjmë shtruar i qik muhabetin, fshatëshe, po. Fshatëshe në mes intelektualve. Kjo është e bukur, kjo. Ty të mojmen që je Basha, apo jo Basha ti? A ishe ti Basha? Unë jam Barjaba, Kosta Barjaba. Po, thuj e emrin, thuj e sekretari i rinisë i universitetit. I universitetit. Mirë, shumë mirë. Mendimi ynë është që këto zhvillime të reja politike, ideologjike, përgjithsisht ky proces demokratizimi që po përjeton sot shoqëria jonë, rinia universitare e ka, si thua, po e përballon drejt. Dhe si thua, studentët ky proces i gjetin çike edhe të përgatitur në kuptimin që praktika e 2-3 viteve të fundit e mbledhjeve të tyre për emërimet tregoi që studentët, si thua, i kuptojnë drejt dhe janë gati dhe të aftë i përballojnë ato piketat avancuara që po vendosen në zhvillimin e shoqërisë sonë sot. Kjo e drejtë që ju dha organizatës së rinisë studentore, përveç se që me gjithë problemet që ka, po përballohet drejt nga ajo dhe me aftësi, por që ajo ka sjell edhe një ngritje në jetën organizative të saj. Për shumë, sidomos këtë vit që kjo e drejtë u kthye në vendim. Ne na ka ndodhur në fushatën e përdhënie llogarie zgjedhje këtë vit që janë shtyrë mbledhjet organizatave. Tani bëhet? Po. Tani që erdhë. Tani, po. Këto 20 ditë të fundit që ka ndodhur që mbledhjet e organizatave të rinisë janë shtyrë dhe sepse ka pas debate për të gjetur sekretarin. Dhe na gëzon fakti që raste të tilla ka ndodhur për shembull në mjeksi që vitet e tjera kemi pas shumë nuk ka pas njerëz që studentët donin të bëhenin sekretarinie. Nuk e kanë pas me dëshirë, ndërsa si vjet ka pas dhe debate. A tani donin? Po. Donin, dhe kjo lidhet sidomos në vitet e fundit. Lidhet me të drejtën e emërimeve. Mendimi ynë është që studentët në këto mbledhjet e emërimeve grumbullohen, po të shprehemi në mënyrë të figurshme, si ato mbilingonat rreth një kokre gruri dhe një mbledhje si vjet në ndërtim vajti 4 ditë në qershor që bën mbledhja për diskutime për emërimet. Ne jemi përpjekur që këtë praktikë të re ta shtrim edhe në vitet e tjera, sepse si vjet po vërejmë një prirje të tillë që nëse vitet e kaluara jeta e organizatës së rinisë duke nisur nga viti i parë në vitet e fundit do psoi, si vjet po na ndodh e kundërta që në vitet e larta ka një farë interesi dhe gjallërimi, sepse lidhet edhe me të drejtën që kanë për emërimet. Ndërsa në vitet e para dhe të dyta, si thua, kontraktohen kështu përshtaten çik me vështirësi. Megjithatë në drejtim të diskutimeve për emërimet, ne do të kishim edhe në një vërejtje për realizimin më të mirë të këtij procesi, sidomos në bashkëpunimin me dikasteres, sepse nëse
dy vitet e para, dikasterët, si thua, bën përpjekje për t'i futur duart një çik më shumë në vendimet e rinisë, si vjet që e drejta e organizatës së rinisë u kthye në vendim, nga dikasterët pati një farë tërheqje, me pretekstin që tani ju e keni vendim, bëni si doni, bile pati përfaqësues të dikasterëve që në mbledhjet e dyta që u bën për ballafaqimin e mendimeve të tyre me organizatat e rinisë, nuk u paraqitën fare, vetëm dërguan kështu me korrespondencë ato sugjerimet që kishin, edhe nuk erdhën që të ballafaqohen me rinin. Do thonë me kurajo mendimin e tyre, sepse për ato që ne kishim gabim ose ishim nxituar ose të gabuar. Si thua, nuk manifestuan. Po mirë, po Ministria e Arsimit nuk futet këtu në mes? Ministria e Arsimit ndryshon. Jo, nuk futet në këtë mes, nuk ju merr dikasteri. Jo, Ministria e Arsimit nuk. Ne lidhemi direkt për shembull me Ministrinë e Industrisë, edhe ashtu me të. Ndërsa nga Ministria e Arsimit, jo se është ministri këtu, por pati një interes më të madh. Po jo, kundra nesh mund të jetë, po që pati më shumë interese se nga dikasteret e tjera. Këtë pyetje e kam, a është e kënaqur rinia vetë në mënyra se si u zhvilluan emërimet? Po. Pyet ministri, a është e kënaqur rinia vetë nga mënyra si i keni bërë juve? Ne si drejtues të rinisë në universitet përgjithsisht nga, si thua, nga ato, nga rezultatet nuk jemi fort të kënaqur, sidomos nga mosparaqitja në punë e një pjesë të shokëve. Ndërsa nga mënyra e zhvillimit të tyre, nga procedurat që u bën, jemi, si thua, të kënaqur. Po nga fakti që një pjesë e shokëve nuk janë paraqitur, tregon që edhe më ka dhe mos kuptime, domethënë edhe hezitime për të paraqitur atje ku. Po mirë, përveç kësaj çështjes të emërimeve, si organizat vetë, si e shikon ti? Ja tash ti që bët për shembull zgjedhje, a ishin të gjalla mbledhjet, a diskutojnë të rit, marrin pjesë në këto shqetësimet që keni ju atje? Konkluzioni është që organizatat e rinisë nuk e kanë atë gjallëri. Se kanë. Nuk e kanë atë gjallëri të kërkuar, domethënë atë gjallëri që duhet të burojë nga një mjedis 20 vjeçarësh, domethënë nga një mjedis studentësh, intelektualësh të rinj, me botë të gjerë, me aspirata, me horizont kulturore, me interesa të gjëra, nuk e kanë. Kjo mendojmë ne vjen edhe si thua nga ajo bërmëtaria tradicionale çike e dobët dhe e vakët e rinisë në shkollat e larta, si thua edhe ndoshta edhe nga mungesa e disa. Kur ke qenë ti në shkollë të mesme, ishte më mirë atje apo si organizatores? Unë nuk shikoj në një ndryshim të dukshëm. Nuk shikon? Nuk, megjithëse kam qenë edhe sekretari i rinisë në shkollë të mesme, edhe kështu nuk gjykoj se ka në një ndryshim shumë të madh midis shkollës mesme dhe shkollës lartë. Po. Mirë, po mua më thonë që në institutin bujqësor është më e gjallë organizata e rinisë.